E, mos e re vllaun. Se e vllau. Që ashtu? Që kjo është Zeidi. A ke nisa? Po, apo vjen? Ja. Hajde, shko. Hajde. Ku je kameraman? Bima, qëtu. Paqa? Paç. O, Xhairi, kështu? O, Xheri. Po. Sa i ke mush 28? 32. 32. 32 vjet, që 10 vjet karrierë në YouTube. Që 10 vjet i ki 32. Përshëndetje djema, mirë se erdhët në një video ku knaqeni ju tu kqyrë review të kerreve, edhe unë e knaqna tu i testu kerret. Kështu që sot e keni pa edhe në titull, e kena një super kerr. Number 10, after cover his mouth, the decision is Red card. Jena të shku fakt një plac ku është ku ka shumë kerre të mira, du me thonë. Na e kena marrë më të mirin me bo review aty. Po i bojmë review shpejt e shpejt edhe këto tjera. Më do këtë është edhe GLE-a, më do këtë është edhe Audi Q8 ose Q8. Po është edhe Porsche. Opa. O, more. Peja e bukur, me dill. Po Peja sot është e bukur, para një dy ditëve u kon këtu, lirisht ki mujt me dal këtu në rrugë, që qitë veç, ma që ashtu off Ramza. Film, film. Qëtu ki mujt me dal në rrugë edhe mu la. Më la. Qa që kon shi i madh edhe thuja kiamet. E thira ma herë trimin, Qa thaj? sa që aty jam. Po, që aty jam tonë. Tu jena në Auto Center Kelmendi, si që shishini, tash du mi u prezentu do kerre para se me pa Porsche 911 Carrera 2025. E kena një 25, a është shitje bat? Këtë është në shitje. Edhe e kena një quad, edhe e kena një motor të borës. Këtë është në shitje këtu. A e ka 1000 kubik, 1000 kubik kjo, a? 1000. Që ky Tan quad kjo, është a. 1000 kubik. Kena edhe një Honda 2026, mundën me pa në bas aty. Po veç mos ta shohin Porsche një herë. Edhe se e kena këtë motorin e borës, po për ma detaje për çdo sende i him në një ditë tjetër. Hajde një këshoni që të 2026 Honda. Gjë. Sa i bukur është. X, XADV. Me auspuh Akrapovic. Hajde qëto që. Shumë i bukur. A6 Matrix. Ta t'ja këqyrim vitin. 2022 Matrix, edhe një qytet e kena, Okej. edhe kjo është 2022. Po për çka jena orë këtu na? Për mos më lodh ma shumë për çdo sende, hajdeni me mu me pa. Që djema, për çka jena orë këtu? Jena ardhë për Porsche 911 Carrera. Pjanisim prej ngjyrës, ngjyra unikate, acid green, afro të fellnit. Fellnit 21. Hajde këshërja dritat njëra. HD Matrix dritat. Afroj, afroj. Afroj njëra, krej që ashtu. Që shiko. është facelift. Prezenton njëra kështu. Që ky Porsche, hajde këto na ndije pak, është 2025, 394 PS, 450 Nm. Mezi s'po pres me i me provu. Mundem edhe mi ja qel gepekin, për ketë gepekin, shkojmë për para. Nëse niseni dika pushime, e dini se veç një kofer mundeni me marrë. Një kofer ose një zeshkane ose një plavushej. Kos. Tabelat i konë të. Pelojmë qëta që shto. E qelim. Do të me qelë Do të mas pari me qelë. Tana me a qelë punë. Hajde këshërëm bas një herë. Normal si Porsche e ka dritën pe një qoshës në qosh tjetër, qërë një auskuar. Qërë, sa i mirë është. Hajde t'jam shelim ta shauben. Keri është tepër i bukur. Tash, çka është ma kryesorja, Hamza, tash që është ma kryesorja është për me dhezna që të kjerë, edhe normal me testu. Ena tje Hamza? Ku bëda me Veç jenë hinë me me në kera? Po, Që më pëlqen të që ky kerr, çdo kerr sport që është, po më pëlqen qëto pullat që janë fizike, të që janë dalin pak flutrën, mos po nijet aty. Nxemje ftofje në karika, qëtu e ka rushnin, volanin e ka tepër të bukur, që volanin, okej. Që ku e ke tak tak. Mundem qëre ku i keni me ul edhe me qu pak kjerin nalt poshtë, change and continue as guest, miro ikti. Yes, okej. E kena krejt sendet touch screen, po thot se average është qëtash për qëtash 14 litra, 100 kilometra. Okej, navigacion, home, phone, car, qa kena car, drive mode e kena nëse është lakt, mundem me bu pak normal, sport, au. E ndryshoj me njera. E ndryshoj. Po këto tëna do na me bo. Çka është diçka interesant, po çe ku e kena edhe pullën në volan, mundesh me qitë qëtu. Çe ku e kena edhe pullën në volan, drive modin mundem mja ndru cë ndojmë që Sport Plus. Ah. Automatikisht Hamza kur bëhet Sport Plus shtrëngohen amortizerat edhe dhezet auspuhi. Po mundem na me ja bo edhe direkt me ja ndal zonin. Veç këshëre. A e të vrej. Qëre çfarë kualiteti. Edhe njerë tepër i mirë. Qështu? Qështu? Do na mi jap njerë. Mundesh me dalë njerë mbas edhe veç të auspuhat? Po tash një janar është normal. Dhe pullën për me dhez start stop e kanë që tonë. Tempomatin, volanin mos ta prezentoj se e dini edhe vetë që e full ko ka volani edhe i paska edhe mi ndru shpicit normal se i ka nëse dona me bo diçka vetë me lujt me to. Transformers. U përshtatëm krejt tash mranda, nuk po ndihen zonat jashtë, tash na kam bet veç me dal me të studje ma. Veç këshërë njëre. Ta këshyri mranda kur është mshel, mranda kur është mshel, t'ja këshyri me zonin t'jani, veç. O çfarë ndjenje. E bleva! A preka duhet tonë është kështu, a? Ja, diçka dole shkoj. Okej. Po ma hinë dikush po merë në qofë. Duhet të jep shpi. Ti shije ma. Po punë zero. A. Bëne, bëje, bëje. Qa ki? Që së komëra, që të Që rypi. të rëpë se... Opa. Jena edhe në bas me përcillje. Që në ka dush. Oh, Koko. Veç inshallah s'ka polici unë ka pritoj. Hajde besi s'ka derë. A? S'ka derë. Gjes jam të Ju gro, ikim, ju ikim shta. gjes jam të gro kere, gjes jam të gro kere pa, du me thonë kjo i regjistruar veç si ka tabelet. Pa që të ngepek kjo. Edhe një herë kur ndalem, edhe një herë kur ndalem du me bo një review, du me bo një review me pa kështu jashtë që është që shdoket. Ndjenjen që ta jap ky kerr është diçka e papërshkrueshme. Se nuk ka njeri që e kalon rrugën, që është në për banesa, që është në për dugoj, që s'tingul sytë burë. A kësha e sport krejt është në. Qa ato se pinjet ma mirë. Shuq, Po. Kësha e, që është veç pra ke. Bravo. Bravo, i dikushën. A din Hamza me të spjegu diçka. Hajde. Tash për shembull, tash kur është në sport mode, kur e ndal për shembull sport modin, se ti nuk e din kur e qet normal. Tash kur i graj unë, ky ndron shpejtësit normal i ndron. A din nuk e çon deri në bllokadë, a, a din kur i jap gaz. Po kur e qet në sport, sport plus, okej. Edhe mi adheza u spuat, tash e mban pak ma shumë. Kazalken, shigjetën e mban pak ma shumë deri sa bërtaja i ka, te. Ngoni, nëse jeni prej duke vujtur prej depresionit, edhe prej stresit, edhe keni nevojë pak adrenalin në trup, nëse keni ndaj shok që e ka, nëse keni ndaj shok që e ka ndaj kerë kështu, super kerë, veç t'ju jap një 10 minuta. Krejt për toke i keni. Kejt, po. Kusine ka qyteti, po kënej kine. Qa me bu ka qyteti? A, deshte me? Ja, s'deshta heq, po veç tash. Bon edhe kënej. A, jo, këto na. Ma gush që nej dojt. E, kena. Qëre, e ka me. Qëre me ryme ka, qëre, cak. E ndrejt që shdush. Qështu po du. Na fala. Aj, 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 që sho ka e lyp gazin e. Aj, Vesh mos po ma hinë ai budall. Veç, që ja me rëndë që Që e ma e rëndësishme, mos ma hinë dikush. Do të merr ndaj vesh këta në se. Rrugë që nej, prej që kjo ka të me i. Vesh ta kaloj që të zonën. Se? Sa ti mu? Hajde, hajde. A do me sill, a do me sill. Ta shkojmë ka dale, ka të kthejmë. I jepim pak. Jepi më pak se tash. Ketu mu kap njoni me pick-up në bas, burr, më rike në bas. Nini, au, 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 au. Qëre, sa bukur është. A, po, Ora. po, po. Që që ko policia, po she? Po, me shko të meqme. Ju pas ka kap tynve me. Me shko të meqme. Qka shko? Shkoda e meqme që ajo. Ah, E din? po. Okej, që tu e bëjmë një gjero. Nuk do na me fry, Në motor. Po, e lypa, e lypa. Oh! Pse qysh po bën, vetë bën. Oh. Që të ndjenjat, që të përjetim, që kjo forcë, që ky stabilitet, sa normale, a? Me lon me parku babush Se sa normale. Veç para me do të kishim pas dika rrugën apo din që është e lejume me gra pak ma shumë. Sa mirë i shkon me të pucit qëta. Se mos harroj me thonë se për 4 sekonda e kap një qinshin. Është tepër diçka mirë. A myt, po? A beson në këtë të më dhimë të kryt para se me ardhë me bo një video me, qëtë video, që sa i kom premtu këti shokit se do na me bo një video, këtë të më dhimë të kryt. Po, kur erdha tash, shkoj dhimbja e kres për toke, të gatë zotri prokuror. A të migrati? Jo, më çfarë? Për një me e kom? Jo, më. Ja, po të më janë një zonë. Ma mirë, ma mirë. Okej, drive mode, edhe kjo është shumë mirë. Sport response. Response. Ej, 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 Që të në marrë qa. ej, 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 o Passat! Passat i këtë në marrë që. A besoni s'mu ka prit me hyp me gra se s'ko mujt as me prezentu që është duhet. Duhet. Baci! Bisho kera. Shumë është i mirë. Ruj se për na merë në qafë, që kjo autobus. A të pëlqe kjerë, Hamza? Film kera, ba. Film, a? Film. Bëjsh sa. Djema e na ardhë në studio mbas e tikerit. E grava Passatin edhe muj me thonë Passati o 505 është numër një hala duhet një kerr që e kalon. Nëse ju keni ndonjë kerr kështu super kerr me thonë sport, mundeni me më kontaktu në Instagram, mundeni me më kontaktu edhe në YouTube. Shkruani komente edhe do të mundona sa ma shumë komente mi lexu. Studion e kom pak kallakon, po do ta ndreqim që tash i hi me rregullu, pa e ka pa e ka se jena e qëtu, ju nuk keni pa qa këm bo une. Se s'bën me qitë gjithë shka në video. Shpresoj që ju ka pëlqy që kjo video edhe mendoj që. Për qëtë muj u kry me video, muj tjetër nëse më lajmërohet dikush me në kërë të fort, do të. A s'pjo të për G-klasa? Ej, ej, ej! Ej, ndale më. Ej, për qëtë muj s'ka më video, kjo është i fundit, du më. Okej, do është ma vje kompjuterin, bur. Ball, bur, mu. Ball, që 15 vjetë në YouTube. O, mi kanë marrë policia, burr, Ka po kompjutera. e thuju me na e kthy? Policia, femini bla, kompjuterat, burr. E di që mi këshyrë në video. A mi Edhe thonë po që gjetë shtu? të thonë, sa. Po dhe, kthemini vlla Kthemini një për kompjuterat, po po tu po kanë tërë, bur. Një reklam kom bo. Aj te, po kompjuteri jam që ka bo, bur. Po, jo. Pe qëtu, Një po. reklam kom bo kazinës nuk e kom ditë që s'bën, mi keni marrë kompjuterat, bur. Policia, Keni kompjuterat. kërkojnë falje, policia. Kërkoj falje, nuk do ndodhë kur, bo. Shihemi në Pa ardhme. me na e kthy. Shihemi në ardhme.